Pamjet shokuan Italin dhe u bën virale në gjithë botën. Reagon mbesa e pacientit me Covid që vdiq në tualetin e spitalit dhe tregon detaje tronditse, e mbytën brutalisht. Bëhet fjalë për një pacient, një video të cilit u bë virale duke nxitur reagime të shumta. Dhe mbesa Giuseppe Cantalup ka shkruar në Facebook se një vdekje e tillë nuk është e kuptueshme. Ai ishte gjyshi im, shoku im më i mirë dhe ju e mbytët atë në mënyrën më brutale të mundshme me turp. Frikacakët nuk patën guxim të na tregonin gjendjen me të cilën u gjend, si përfundoi vetëm në atë banjë, si u fut atje. Ai nuk ishte në gjendje për të shkuar në banjë vetëm, ku ishin infermierët, mjekët. Ata madje nuk na lanë ta njohim trupin, duke na thënë se është me Covid.